I përcollëm dy finalet e zhvilluara javën e kaluar mes Trepçës dhe Pezë dhe gjatë kësa jave na pret vetëm edhe një ndeshje e fundit vendimtare e cila elshon perdën e këtij edicionit të jashtëzakonshëm dhe dramatik, një prej edicioneve më të bukura në basketbolin ton të pavarur, pra tajtën nga ora 20 nominatori, Trepça Pea, finale e finaleve. Sigur se tham, kjo është vetëm finalja 4 ndërmjet Trepçës dhe Pezë nga pavarësimi i basketbollit tonë në vitin 91-92 dhe vetëm hera e dytë pas luftës për herë të fundit këto dy skuadra u ndeshën direkt në për titull plot para plot 23 viteve, ndërsa tani do ta kemi edhe finalen e madhe, e cila pritet të jetë shumë dramatike. Siç tham edhe në fillim të emisionit, me neve dy miraklit e basketbolit ata që na kënaqin me analizat dhe debatet e tyre, Drenza Triçi, përndryshe ish basketbolist dhe ish drejtor i Ligës Unike, Dreni edhe njëherë mirëmbrëma, mirëseerdhe. Mirëmbrëma, mirësigjeta, kënaqësi gjithmonë. Edhe Besim Xhemajli, i cili është administrator, krye administrator ta quajmë, i miraklive të basketit dhe ish komentatori NBA një kohë në Artmoshën. Besim mirëmbrëma, mirëseerdhe. Mirëmbrëma, kam mirësigjej. Dy finalet i pam, i përcollëm ndran një edicion shumë interesant, po shkojmë pak në përgjësi, po florim shumë gritë e rënje një Prishtinë që nuk u konsiderua në fillim si favorite, përfundoi në vendin e parë në fund të pjesë së rregullt. Golden Eagle Lyli e pati një start katastrofal, pastaj një fazë fantastike dhe bindjen se ndoshta mund ta përsërisat suksesin e edicionit të kaluam. Por në fund, në finale, po i shofim Trepçën edhe Pejën, dy skuadrat të cilat i kemi konsideru në start të këti kampionati si favorite kryesore, por që të cilat gjatë rrugës patën ato krizat e mla. Si e vlerëson këtë edicion? Po më duket që çdo edicion, po thëmë, këtë edicion ka qenë më i miri, ndo njerë që më bëjë mend, po me të vërtet ka qenë shumë konkurus, vetëm të i ditë ndryshimet se, ose levizjet cilat i kam pas skuadrat gjatë sezonit, ka pas shumë ramje, mit po ka pas skuadrat cilat kanë kazu karakter, në një kohë të caktume, kur kam pas shumë probleme, kam barë vendime, ndoshta shumë tronda, ta ndrojnë trenerin, ose një lojtar, lider, në rrëth cilit është kriju loja, kështu që mendoj që konkurenca ka qenë shumë e ashpër këtë vit, nuk ka pas në një kampionat që ka pas ma shumë skuadra cilat kanë mujtë thjesht me mujtë njëna tjetërën, ma shumë gjatë një sezonin, kështu që kjo e ka bodhe më të bukur sezonin, më konkuru se mirë për nanën tjetër ka prodhu edhe disa pjesë tjera dhunës cilat nuk kemi përbol deri në atë masë sa jemi përbol këtë vit. Anonën tjetër është edhe një sen që du të më përshëndet që është menagju dhuna, u mendoj që mirë është menagju, për kundër që çdo herë kur ka rivalitetin me skuadrave, atëre kemi të bëjmë edhe me situatat ndështat pakon që me mirë, po nuk janë situatat cilat e kanë ndërprerë ndeshjen ose rrjedhën e kampionatit ose gjithçka të ngjashme. Mendoj që gjithë bashku si komunitet edhe kemi reagu, edhe jemi marrë me atë temë, goxha si shumë si mediat, si njerës që ja dojnë të mirë në basketbolit, edhe zbashku jemi arë tash ku jemi në finale, që me ndoj është kurora e gjithë këti kampionatit edhe thjesht për ballën dy skuadrat cilat me merit janë në finale dhe janë më të mirat faktikisht të këti kampionatit. Besim si mas shumë kujtë si vjetë ka pa, kemi pas do më thonë një prej kampionate më interesante në 10-15 vitet e fundit. Si mas te, qka e ka karakterizu këtë kampionat edhe pse ka qenë kaq dramatik edhe interesante? Po agon ka qenë besoj organizimi dishmë i mirë i klubeve në krasë me disa vitet e kalume, me që ata ka pas edhe lëshime nga ana e tyre, se që ata dreni ndrimi shpesh i skuadrave me trajner dhe qka është më zhgënjus është ndrimi shpesh i lojtarëve të huaj të skuadrat tona që edhe këtë vetë ka ndodhur njësë për viteve të kaluara që skautimi tyre nuk po bëhet në mënyrën më të mirë të dëshiruar. Është shumë problem kur skuadrat po e fillojnë kampionatin me katër lojtarë të huaj, më pastaj më vonë po dalin ato problemet në mes lojtarëve, kryesive, pastaj edhe angazhimi i tyre dhe në një moment caktuar pastaj del të jetë shumë risk i madh edhe ndrimi i tyre. Disa skuadra kanë arritur që të bëjnë ndryshime dhe kanë dalë pozitive, mirë po disa edhe jo.
rivaliteti i këti edicioni ka qenë shumë i madh dhe ndoshta edhe kjo dëshira e madhe që për me dalë edhe në Evropë të luajnë skuadrat tona, e sidomos Trepsha edhe Peja e ka bërë vetën, sidomos te këto dy skuadra që kanë atë presionin e madh të cilat ka 10 vite 11 vite që janë shpallur kampion dhe kjo e ka bërë tashmë edhe një situatë pak më tensionuar se sa që kam pritur. Megjithatë janë të dyja me merit në finale dhe me merit besoj që e kemi edhe ndeshën e 5 të kësaj finale. E kur jemi tek finalet, Dren, flasim pak edhe për dy ndeshjet e para. Një ndeshje e parë pa Trepçën të rikthehet në qerekun e 4 dhe ta përmbys Pejën, kurse në ndeshjen e dytë pa Pejën duke dominuar absolutisht. Si i ke parë ti këto dy ndeshje? Mendoj që dy skuadrat kanë kualitetet, mirë po kanë edhe mangësitë e veta, të cilë trenerat dhe që i dinë dhe janë gjithë moment të i mundu me adaptu lojët në atë njërë që t'jenë vendimtarë. Në fund mirë po në finale, tashtë si do mësë në të pestë, mendoj që vetëm skuadra cila ka ego më shumë dhe është më unë përfitore do të arritë qëllimin. Fatë mirësisht të dy skuadrat përveç Pejës që e ka Samir Zeki që në lëndum që ndrojnë mirë në aspektin e lëndimeve, nuk ka lëndime tila që ndikojnë direkt në kvalitetin e lojës. Soj përket dy ndesheve të para, presioni fillimisht ishte të qështja e terenit vendas, ajo sa do ku do në opinion mund të kryoj një huti ose një luft psikologjike ndoshta në mes të klubeve. Në anën tjetër, ndesha e parë e Trepçës ishte presioni para publikus vendas, është një përgjësi shumë e madhe që të lush dhe të fitosh të një kundërshtari që është tepër kvalitativ si që është Peja. Me gjithatë të triumfunën falë dëshirës të madhe për fitore dhe normal për krajës e tifozve. Përsa në ndeshjen e dytë, thjesht Trepça nuk e kishë ditën e vetë, nuk kishë pasqyra reale e Trepçës, aja që ka ndodhi në Pej. Peja ishte në një formë jashtë zakonisht madhe dhe Peja nuk është realiteti Peja atë ditë që ka luajtur në atë formë. Ndërsa në ndeshjen e tretë, mendoj që skuadrat filluan të barazpeshohen edhe filloj të delë në pahi rivalitetin mes dy skuadrave finaliste. Në ndeshjen e tretë e kisha përshtypjen që Peja ka pas mundësi me fitu shumë letë, mirë po lujti deri në atë masë atë fitoj vetëm për një pikë, ndërshta dhe të kry punë në Pej, mirë po thjeshtë Mitrovica nuk e leju një gjatë tilë dhe luftuan dhe i në fund dhe arritën të marim fitore. Do t'i këthemi ndeshjes 3 dhe 4 pak ma vonë, po flasim njëherë vetëm për këto dy ndeshjet e para. Për në dy ndeshjet, këto e thëmë, e para ishte akullin të cilën u duft Mitrovica ose Trepçan këtë rast me te i kalu ngërqin që e kishin në fillim, dërsa ndeshja e dytë nuk ishte reale, thjesht ishte një jashtë formës të koncentrim total i skuadrës dhe ndikoj me atë rezultat në alë që nuk është real. Besim edhe në ndeshën e parë, alisht Peja pati një dominim, por Trepça arriti të e përmbys atë ndeshje dhe, si që tha edhe Dreni, të thyej atë aklin të arrinë diri tek fitoria në atë ndeshje, por pas gjithë ati mundi dhe asaj paracitje, që ka mendojnë që ndikoj në ndeshjen e dy që ta kemi një paracitje të aqë të dob të skuadrës e Pejës në të Trepçës më fajnë në Karagaqë? Unë, si që të dhe drejnë, dëshira më e madhe për fitore e ka bu atë dalimin në ndeshën e parë, ndryshe prej ndeshës e dytë, Trepça e ka fillu këtë edicion me shumë presion, që nga angazhimi i dy lojtarëve Kastrati dhe të Musiq, pastaj largimi i Minçevit, ardhja e një trajner tjetër, Maqedonas, më pastaj edhe largimi ti, ardhja e Nginit dhe ka qenë një sezon shumë vështirë për ta, pastaj që dim gjithë presioni e madhë që vjen nga publiko Mitrovicës është jashtëzakonisht i madhë, dëshira madhë për fitore, e thashtë e maherët 10 vite ka që s'ka marrë titull të kampionit, dhe kjo më pastaj e ka bërë dhe vetën që të ketë Trepça një presion më të masë sa Peja. Në anën tjetër, saj për këtë lojës, unë e mendoj që Trepça nuk ka skuadrë që ti pranoj 100 pik nga ndë një skuadrë e Superligës e Kosovës në basketbol, përshkak se ka kualitet të madhë në ekipën e saqë, dhe mësë në aspektin e defensiv, dhe ajo pa në qerekun e 4 për mbrojtje atyre ishte në nivelin që une e pres nga kjo skuadrë,
por kishte një seri prej 19-3 të skuadrës Mitrovicave dhe aty e brëndallimin. Anën tjetër Peja mendoj që në çdo ndeshje po hyn me atë ritmin e Mike D'Antonit run and gun të luaj me tentime të mëdha për treshe. Peja po e bën dallimin në çdo loj në çarekun e parë aty kur po shkputet në përsi dhe po janë jashtëzakonisht sakt në tentimet e tyre për treshe. Nëse e marrim ndeshjen e parë, kemi parë Trepsh Peja, falni, i ka shënuar 5 treshe rradhase nga 17 pikët që i ka shënuar e gjithë skuadra, kur Trepsha shënonte, si të themi, një seri 4-0, ta sërish u këtheni me një treshe dhe afanin rezultatin. Peja ka cilësi në skuadrën e tyre me Rami Hadarin ka ndryshuar krejtësisht fytyra tyre në dallim prej çansevimit dhe lojtarët të po luajnë shumë shlir, nuk kanë atë ngërçin që kanë pasur me çansevimin në fillim të kampionatit dhe këtu besoj që është ai dallimi. Definitivisht kemi u kthy edhe kësaj se du më nalë pak ma vonë edhe në këtë saj për ketë dy trenerve që erdhën Gençollut dhe Rami Hadarit të cilët erdhën në janarë dhe bën dalimin pra e i freskun skuadrat, mor mas e përmena Gençollun, besim ti e në Mitrovic dhe jetën rreth dhe me basketbolin atje, ke një huri se qka ka ndodhur me trenerin Gençollut dhe arsyet e largimit të ti. Pse u largua Gençollut, cilat kanë qenë arsyet e vërteta? Unë personalisht nuk jem pjesë e klubit që i diri ato rëthante e brendshme, mirë po je pjesë e meraklive të basketit që i din krejt. Pra ndaj edhe po tam t'lut nga trego sonte cilat kanë qenë arsyet e vërteta. Po flasë nga ashtë sa unë kam informata. E kishëm. Kem shumë, po janë disa gjana që në publik nga një herë, por po flasë nga ajo që ka unë e di, ka qenë një mosmarveshje e brendshme e trajnerit me kryesin e klubit. Pas disfatës, po besoj që ka fillu para disfatës. Apo? Ka fillu para disfatës, ajo pas ta i ka në gjallë mas nej edhe me performansën e klubit të Trepshës në Karagaci. Më pas taj pas asaj humbje, me aqë sa unë e di, trajneri Gençollut nuk ka pas besim shumë të madhë në Perjan Kastratin. Dy tre ninja a i nuk e ka futur fare në 12-she. Perjonin një gjallë që është diamant i Kosovës në komtarën tonë. Edhe aty ka fillu më pas ta një revoltim edhe i kryesis, përshkak se Erjoni nuk është lojtar që lihet në jashtë treningut, por nuk është që arsyeja kryesore pse ai është largu. Ka qenë një mosmarrveshje e brendshme mes klubit dhe... Qka? Aqë sa unë e di, dëshira ka qenë e madhe e nginje tjetë trajner i Kombëtarës Kosovës. Gjë që për mu ka qenë shumë absurd dhe ai të kërkoj nga klubi Trepshës për mu realizu diçka e tillë. Nëse kjo është informata që unë kam, mundet mos qëtë edhe e vërtet, mirë po... Edhe në fond, menajmenti Trepshës, qëka ka thonë? Po, menajmenti Trepshës nuk e ka ndur federatën. Nuk është që vendosin për pun të trajnerit se kështë të talë thishë Kosovën, mirë po, unë mendoj që këtë qasja ti ka qenë jashtëzakonisht e gabu me fokusi i trajnerave dhe i lojtarve nuk duhet tjetë për muaj tashën pasu se qka do ndodhë, mirë po duhet tjetë koncentruat në këtë serin finalin. Seri, paka shumë ne dim se si shkojnë gjanë në Kosovë në këso aspekte, se si vinë trajnera, si vinë lojtarë dhe më pas taj ajo pjesa, unë mendoj që ka një mësë seriositet edhe i klubeve kur i lejojnë këto debate brenda klubit, dhe këtu pas taj në gjallin kësi lajt polemika, kësi... Mi po, është një vendim që me gjitha te duhet respektu. Për diri sa Gençollut nuk është koncentru në pun me Trepshën, edhe në këtë seri finale ku, dhe me thonë, pa të nbet minimum 2 ndeshe dhe maksimum edhe 4 tjera, ndoshta, po sigurisht se edhe une do të adërgoja në shtëpi. Po du me përmen një fakt që kryesia Trepshës është jashtëzakonisht profesionale në këtë aspekt. E mbaj men për një sezon e gjysëm, ka qenë një trajner tërk, emin aktualisht
nuk më kujtohet. Pastaj shkoi në jo, ka qenë në Rahoves, pastaj ka shku trajner, ka pas një mosmarrveshje me Ivan Kulevicin. Në atë kohë ka pas një mosmarrveshje edhe më pastaj kryesia e klubit ka qenë në dilim më të mëdha, mirë po, ka qenë mes trajnerit edhe Ivan Kulevicit. Ka qenë probleme tek Kulevicit në atë periudhë, dhe Trepsa ka vendosur që ta shkos kontratën me Kulevicin dhe ka mbajtur trajnerin. Ka qenë një vendim në momentin kur Trepsa ka luftuar për ekzistencë. Dhe është shumë problem ta largosh një lojtar me atë eksperiencën që ka pas Kulevici, mirë po i ka dhënë për këtë madhe trajnerit. Këtë rastin e dytë, më pastaj ka qenë vendim prap unë besoj, shumë i drejt, kur nuk e ka pa atë vëmendjen e madhe të trajnerit për serinë finale. Këtu edhe ka qenë, pra po them, një vendim shumë i merituar i skuadrës së Trepçës. Okej, Dran, si e vlerëson largimin e Gençollut nga Trepça në momentet kruciale, do më thonë, kur po vendosi për titull? Me të vërtet me faktet që po ndëgjoj edhe prej besimit edhe me ato që kam dëgjuar dhe une, a janë thjesht vendime kogja emocionale, nuk janë të vendosur na shumë në profesionalizëm, nga se edhe ju potencu që fokusit do duhet të ishte tash në finale dhe jo shumë të shikohet në apetitet e ardhshme të një trenerit caktum. Nuk e di, thjesht shumë vështirë, po vjen për ekipën e Trepçës me përballum, do shta një ndryshim tillë në këto momente. Mendoj që çdo skuadër kishte vepruar në këtë mënyrë, nuk është që Trepça ka bërë një vendim e ka marrë vendimin e drejtë, po thua dhe ti. Okej, Dreni, mirë po, përkundër këtij lajmi që i jehoj me vërtet si bombë, ka jehu një ditë para ndeshjes të tretë, shumë kush në opinion e ka pa si goditje të madhe për skuadrën e Trepçës, edhe është mendu që Peja do të jetë favorite në ndeshën e tretë, mirë po ndodhi e kundërta, edhe diqysh largimi Gençollut si duket e ka mobilizu komplet skuadrën për ndeshën e tretë. Pikërisht të deshta me thonë që Trepça është një skuadër, është një grup i lojtarve shumë të mirë dhe profesionistëve edhe vendorë, në këtë rast Ilir Selmani, Ibrahim Veseli, Besim Bra, cilët janë që një kohë gjatë në basketbolë dhe thjesht nuk është që e marrin skuadrën për herë të parë ose të ecin tutje me to. Mendoj që ka qenë vendim shumë i vështirë, mirë po jo i papërballueshëm. Djemt u mobilizuan dhe treguan që dinë me lut basketbol, normal që treneri rrung rolin e vet, mirë po nganjëherë kur është destruktiv dhe jo i dobishëm për skuadrën, është më mirë që të lëvizë se sa për shkak të emrit ose periudhës që e cilën e kanë kaluar së bashku me vazhdu tutje. Kështu që e vështirë po, mirë po, si është skuadra, është kokën lartë, tregun karakter shumë në ndeshën e tretë dhe mendoj që veç e kanë të kaluat probleme dhe nuk është që dikush mu po e përmend punën e trenerit Mitrovic. Besim e kemi parë me të vërtet një Trepçë mjaft të motivuar. Faktin për Erionin nuk e kemi ditur asnjë realisht. Unë e di edhe në komentime kam përmendur që po e shohim një Erion Kastrati super të motivuar dhe i ka bërë mirë largimi i trajnerit Gençollu, pasi nuk po arrinte ta shfaqte lojën e tij, ndërsa me largimin e tij mund të themi që Tmushishi dhe Erioni ishin ndër liderët e skuadrës bashkë me Drilonin në këto dy ndeshje. Si e vlerëson paraqitjen dhe a mendon që kjo ka qenë ajo pika kyçe me largimin e Gençollut? Erioni këtë edicion ka luajtur si kur të ishte koha e pandemis me mask në fyrë tërkohën dhe mos me pas mundësi të marrë frim lirëshëm. Duket si largimi i Enginit, Erion Kastratin vese e ka rikthyer në atë formën që ne të gjithë e njohim edhe e presim nga i që mund të adhuroj në parkjer. Nga ana tjetër, ne krejt e dim se në finale rolin kryesore kanë lojtarët vendor, nga se njojnë ligën, njojnë mentalitetin, së të mos unë menoj se dhe lojtarët që fare nuk bën përshtypje presioni madh i publiku në Kosovë, janë dy lojtarë, është Drilana Hajrizi, është edhe Dardan Berisha, që duket këtë në një shkallë më poshtë është edhe Mikalat Musiqin, ndërsa jo Erionin, nga se Erioni ka një karakter këtë tjetër. Erioni tash në këtë finale po shohim pas largimit të Enginit, po flas, është duke luajtur më lirshëm, po shohim edhe tentimet e tij në gjuajtje që i ka me më shumë vetbesim se sa në ndeshjet e kaluara para se të vim deri në finale.
Në anën tjetër, një rikthim i mirë është edhe i Amin Hotit tek skuadra Trepçës, që sërish e shohim në parket të luajë, një lojtar që ka një eksperiencë dhe ka luajtur edhe në vitin e kaluar në Trepçë dhe ka dhënë kontribut shumë të madh. Prapë e shohim tash edhe në ndeshjet këto dy të fundit, në fitoren e Trepçës dhe humbjen në Peçë, ka qenë lojtar ka dhënë një angazhim shumë të mashtrues në mbrojtje, ka qenë fenomenal për mendimin tim. Dhe kjo është ajo që po e bën dallimin tek skuadra Trepçës. Pra, janë lojtarët vendor dhe jo rastësisht Trepça ka vepruar shumë mend, kështu që në këtë fillim të edicionit të angazhoj sa më shumë lojtar vendor, cilët mund të dhajnë kontribut të madh më pastaj në këtë momentum që ne jemi. Dran, loja Trepçës pas largimit të Gençollut u vlerësua lart edhe nga vetë trajneri i PS Rami Hadari. Si e vlerëson ti sidomos ndeshjen e mbrëmshme që të katërtën që Trepça luajti pa Drilonin në 4 minutat e fundit, pa Gordonin në çerekun e 4 vendimtarë dhe Daniel si pat 4 personale? Krejt minutat i morët të folë për Trepçën, për pejë jo, ma keni haru. Do dalim. Tash do dalim edhe të peja, sepse Trepça me të vërtet ka pas shumë telosh dhe shumë probleme gjatë kësaj serie finale, që ka qenë, ka mundur të jetë përcaktuese. No. A, sa i përket në ndeshjes tret, mendoj që skuadrat u vrejke një lodhjet e dy skuadrat, nuk është që ka qenë performanca më e mire dy skuadrave, nuk është që ka qenë loja më kvalitative e kësaj seris të finaleve. Në një anë, Peja ka lutë me një preston para publikut vendas, përshkak që në rast të humbjes, gjithçka do të përfundonte për ta, mirë po edhe përgjithësia për ta shtuar tutje serin finale, edhe për ta dëshmuar para publikut vendas, në disa raste e bënin Pejën më përgjegjëse dhe që nuk mujke me shfaq atë lojën e lirë, ndoshta që po e bëjnë Mitrovic me gjujtje ranë nga në gjithmonë edhe të rrezikshëm në çdo cep të lojës. Loja nuk ishte shumë e mirë për sy, ndoshta publiku vendas mund ta vlerësoj, po mendoj publiku cilin ishin live mundën më lërstu më mirë. Mirë po, thjesht ishte e tillë që Peja arriti me fitu edhe me etë tutje, me shty lojën e pestë dhe thjesht me përcaktu finalistin në fund. Te Trepça e kom vrejt një dozë të jo organizimit në momentet caktume, ka pas të individuale, sidomos të lojtarve cilët po thjesht janë bartë të lojës tash lider, Driloni, Mikajl Tmusic edhe Erioni në rastet caktume ka pas më shumë individualitet të shfaqur të ta sësa në ndeshet para prake ku thjesht lunë në një sistem caktume dhe thjesht u dike sësa se qysh po e të skuadra. Ndoshta kjo pjesa e lojës individuale ka ndiku që edhe mos të kenë shumë efikas në shumë sulme. Okay. Me ardhjën e trajnerit Rami Hadarit e kemi parë tek Peja Adrinin një ngritje të lojtarëve, sidomos lojtarë të vendor, të cilët definitivisht kanë pasur paraqitje mjaft të mira, është fjala për kapitenin Ardi Ajdarin, Arjan Çallakun dhe Alban Veselin, të cilët përvazhdojnë shkëlqimin edhe në play-off. Definitivisht, unë mendoj që lojtarët, sidomos të vendorët pesë, këtë vit janë transformu në lojtarë më profesional sa i përket cilësisë. Ndoshta, me gjithë respekt për trenerin Gjan Sevim, për cilin kom pas shumë respekt dhe kam kontribu shumë skuadrë, sidomos në pjesën e partë kampionatit, mendoj që me ardhin e Rami Hadar, ndoshta distribuimi i minutave të ndeshjes të se cili lojtarë që e ka një farë forme, mos të garantu me mirë, po thjesht presin që të kyqen përshojnë, Fatlin Shoshaj një lojën e kalume e startoj, do me thonë gjithë se cilë lojtarë në djetë pjesës. Në gjithë ndeshje po luan me 5-she tjetër, asë njëherë nuk e ka 5-she me një startuse. Pi krisht kjo e rrit motivin të skuadra, e rrit përgjithsin të se cilë lojtarë, gjithë që a reflektohet, më mendoj, në minutat cilat ju ofronë lojtarëve, në aspektin e stërvitjeve shihet që e përgatit shumë mirë skuadrën në aspektin fizik, përkundër që Peja po ka rëmje në çerekun e 3 dhe të 4 për shkak të lodhjes, mirë po nivelin cilin e lunë dhe në pjesën e parë e dytë është për të respektuar. Do të thotë, nëse Rami Hadar vazhdon potencialisht edhe një sezon të Peja, edhe ata mundën me arrit nivelin e lojës që me vazhdu dhe edhe
edhe Çerekun e tret me lut në atë nivel, atëherë do të jetë skuadër shumë e rrezikshme. A ka mundësi që Hadar të vazhdon edhe një sezon? Ka edhe do duhet të vazhdonte. Definitivisht është vlerë, është vlerë e gjithë ligës, po, çe kryetari. Kryetari. Është vlerë shtumë, është vlerë shtumë thjesht jo vetëm në aspektin e skuadrës, mirë po komunikimi me media, me refer, me mënyrën se qysh thjesht shumë zotni. Thjesht shumë zotni, kështu që trenera tilli duhen ligës dhe mendoj që veç me trenera till edhe skuadrat mirë po edhe liga mundet më rritë të si. Besim, ajo që ndodhi me Trepçën, ka ndodhë edhe me Pejën. Me të vërtet ka qenë një vendim shumë i fështirë me lëshu atë katërshën e lojtarëve në krye me Rodni Përvisin, cili vjetë ishte lojtarë ndër kryesor të Trepçës, shkoj në Pejë, mirë po nuk i plëcoj ato pritit e ti, i tregoj një karakter ju të mirë, dhe kryesia e Pejës me të vërtet ka marrë një vendim sikur se që e muri Trepçën në një periudhë shumë të vështirë, që thot bolmo edhe ta largoj do thot atë katërshën edhe trenerin Gjan Sevi. Edhe tash me ardhin e trenerit Rami Hadar shumë çka ka ndryshu, rëndësisht ka ndryshu stili lojës edhe filozofia e PS, po e shofim një stil ma modern të basketbolit. Çka ka ndryshu si mas te Hadari në krasim me Gjan Sevimin? Po, po e shohim, në kone çansëvimit, PIA ka pasë së ndeshje, kur edhe i ka ndjek rezultatin. Ka qenë duke suar me përsi deri në 20 pikë, ma pas taj, a jem ka përqyte ka i se e ka rikëtyjer atë vetëbesimin të kretarët dhe ka fituar ndeshje, ka ndodur 2-3 me atë sa i mbaj men. Në fillim të sezonit, si do mos ka ndodur shumë ndeshje të thejet. Ka ndodur shumë ndeshje, PIA të thejet në minus 20 pikë. Në anën tjetër, me Hadarin është që skuadra tjera për ndjekin e përsin e Pejës. Në thunë është kecisht e kundërta. Thashtë në fillim që Rami Hadari i ka liruar nga i ngërqi lejtarët vendor që të luajnë shumë është lirë dhe të gjuajnë shumë lirë e përmendje dhe dreni pa më bram Fatlin Shurë e qëli 2-3 herë vetëm se shënojnë nga se e kishte lirin nga ana e trajnerit. Tonë qërë pozicion, ku duhet gjuaj, a i duhet qëtoj, pavarësi se kishte në parket lejtar tjërës, si që ishën Alban Veseli, Gjozefi, e këta tjërë. Pra, kjo është aje që ka ngrit një mentalitet ndryshe e Hadarit të kësë skuadra e PES, gjë që une e kumë lërsu shumë kryesin e PES për atë vendim që e ka marë, ka qëlluar në një trajner shumë profesional dhe ka... Të ke funit, ishtë trajneri Maccabi Tel Aviv dhe Euroligës. Dhe më thëmë përvoja ti, ka ndiku shumë të kësë skuadra e PES dhe PEA ka pasë, se mund themi kështu një nafak këgjatë madhe, me përzidhen elitarëve të huaj, me ata që i zavënsej, mi pikun, përvisin dhe spajserin. Mirë nga dy prej tyre, veç se i ka marë dy qjerë edhe dy më të mirë, dërsa dështimin, nëse mund themë kështu të thojza, ka qenë qendra që tani e ka aktualisht, besoj se po të ishte edhe ajt në një element... E ki fjallin për Jeffersonin. Jeffersonin. Po, për Jeffersonin. Po të ishte edhe ajt në një nivel të skuadrës, PEA do të ishte në një shkall edhe shumë më të mirë. Në anën tjetër, që ka e vlerësoj të kë Hadari është qëtësia lojës. Pra edhe momentet kër e shohim se skuadrë e ti po fillën të ketë një rënje në loj, me njëherë merë një time out dhe e kemi sërish një pej krejsisht, më thonë, ndryshet prej kure murë time outin dhe e ka, më thonë, me atë startin që ka filluar në ndeshqin. Pra, Rami Hadari, këtë është ka menagjën shumë mirë si pjesët të lojës, që pëndikën shumë pozitivisht të kësë kodra e pejës. Okej, drenë dhe besim, dalë nga dalë povim, dirit e erdhën, në fakt, dirit e ndeshja vendimtare, e cila do të vendosë për titull, pra, Trepça e ka përparsin e fushës vendase, cila në këte seri është treguar e rëndësishme, pasi se cila skuadrë ka fitu para publikut të vetë. Mirë po, kjo ndeshje është një ndeshje krejt tjetër. Me thonë, këtu vend për gabim mo nuk ka. Me thonë, të dyja do të hynë me gjitha forcat për të triumfu. Drenë, Trepça e thame pamposhtur në minatore. Qka i duhet PES për të fitu? PES mi fitu, definitivisht i duhet egoja shumë e madhe,
përfitore. Në këtë rast, nëse gjatë krejtë sezonës jetë kanë bo kalkulime, taktizime, kjo lojë është thjesht të ketë ego shumë të madhe përfitore. Dietë që peja herën e fundit kampionatit në ka fitu para 10 viteve, është në kërkim të titullit të radhës. Është skuadra e dytë më trofeshme dhe është duke ndjekur vendin e parë që i duhen shumë vite, mirë po tash e ka rastin e artë, nuk ka kalkulime. Mendoj që peja du të ketë koncentrimin maksimal, tjenë gjahftoft, mendoj që në skuadrë ka lojtar me eksperiencë, sidomos Thomas, i cili lumi një gjahftosi totale dhe thjesht nuk ka zëndë një emocion veçantë të se provokim. Po, sidomos në momentet vendimtare, të thot, në ndeshën. Thjesht është një lojtar fantastik, unë shumë ka kohë gjatë që në pej nuk më pëndë një playmaker ma gjahftoft edhe tjetë. Dhe dreni, do në playmaker ose dhe vetë ka qenë playmaker. Tepër, dhe shpa me do përveç njonit që... Edhe është modest. Përveç njonit. Po jo, definitivisht du të koncentrohen edhe të jenë gjithë bashku janë ekipë shumë kompakte, mungon Sami Zekiqi, është thjesht po vret mungesa e tij, mirë po thjesht Peja është potencial edhe mendoj që do të shpallet kampion Mitrovica dhe më ambël se Sam Pej. Okej, besim po kthehemi te ti për parësia e terenit, asnjë humbje në menatori, por kështu ka qenë edhe në Acerin gjysmëfinale kundër Prishtinës, kur Trepqa e fitoi ndeshjen e 5 vendimtare si mysafire. Çka tash ty po ta bëj pyetjen? Çka i duhet Trepqës për me fitu këtë ndeshje dhe më shpall kampion? Po dallojm prej drenit që shpreson, unë besoj në fitoren e Trepqës. Në që do të anketë atë, si bësha se shpresa edhe besimi, besoj që dalojnë. Ti dhe ki avni besimi. Po, s'mundem dryshe tja. Titulli, krye titulli, besimi besan. Besimi besan. Unë po menoj që skuadra e Trepqës, që tash në fillim, e ka potencialin për të shpallur kampion. Nëse flasëm shtu me sportivitet, ajo që fiftan që luan mas mire dhe e meritan të shpallat kampion, mirë po dy lurat e fundit më kanë japë ma shumë shprez dhe bindje që Trepqa do të kurorizoj titlin e radhës në Mitrovic. Ndalem prej lojës së parë edhe të dytë, duke se ka qenë ajë ngërqi që e kam pasu komplet skuadra me nginin, dhe tashmë njëri këthem i lojës së Trepqës me Erion Kastratin dhe me Amin Hotin në parket, kanë ndryshuar komplet loja e skuadres. E kanë pasu pak më të vështirë në ndeshën e tretë në Mitrovic, mirë po e pam dje në pej që kjo skuadrë me shumë vështirësim në poshtë, kur janë të kompletuar. Dje besoj që kanë ndikua shumë dalja e Drilonit në pej, mirë po në Mitrovic me përkrajen e tifozëve, si që përshirë se ka ndikim tifozëria në këseri dhe në serit e kalume, Trepqa do tjetë më motivuar dhe do të ketë, nëse mund themi, atë egon më të malë sa Peja për të fituar, përshkak se do të luan edhe para publiku të vetë dhe është përgjësia më malë që të shpallë kampion. Vetëm edhe një detaj, për fund i përmendëm shkërqimin e lojtarëve vendorë, por ajo që po e vrejmë në ndeshjet e fundit është mungesa një kontributit të theksuar dhe bartja lojës nga lojtarët e huajt të cilët e kam bërë këte para largimit të Gençollut. Pse ndodhi kjo? Po në finale, tash ju e kini përcjellë edhe më detajisht, në thashtë të më herët që në finale vjen shprehje kontributi i lojtarëve vendorë. Kam ndodhë edhe vitin e kaluar një jetë ylli me Trepqën. Ilir Selmani dhe Brajn Veseli po besoj se janë duke dhonë një kontribut jashtëzakonisht madh që e kanë rikthyer atë vetbesimin e këtyre lojtarëve. Në anën tjetër tek Trepqa, dëshpërimi më i madh është performanca e Gordonit aktualisht, i cili veç lojën e tij aktualisht nuk jam duke kuptuar se çfarë është duke bërë në parket. Krejtësisht tjetër po, ndërsa ajo që ka duhet vinë pa është edhe organizimi dishmë i mirë i Ken Branit, i cili është një priplemi i kërëve, mos tëmë primat njëre, mi për në top 3 është në Kosovës, bashku me Tomasin që e përmende edhe Wilsonin e Pejës, mirë po dje nuk e të regoj atë leadershipin e ti në munges të Drilonit, por që në Mitrovic do t'jetë sërish, unë besoj, vendimtarë, lejtarë dhe vendorë. Okej. Drane dhe besim, kjo ka qenë pjesa e dedikume për serin finalit Trepqa Peja, du me thonë nga kam betë edhe 40 minuta,
pas të cilave do të mësojnë emrin e kampionit të ri. Mirë po, biseda me ju s'ka me përfundu me kaq, sepse kemi me shku për të Oqeanit Atlantik në NBA, ku mbrëm me një ndeshje fantastike mes Philadelphia's dhe Bostonit, u përmbyllën gjysmë finalit dhe tash kemi arë në atë fazën finalit të konferencave. Po, para se të vazhdojmë emisionin me NBA në asist, po propozoj që të shkojmë me një blok të marketingut. Adrus basketbolit, një pauze shkurtër e marketingut, dhe kthehemi përsëri kësaj here me NBA në asist. Syni i ty jund, ka nevoj për... Me pa më shumë? Hajde t'kallzojnë anaq ka është me pa më shumë. Dhe njeri kam janis, apo do me pa filma modern, apo do me pa filma klasik. Seriale që t'lojnë pa flejt, ose asi seriale që duesh me print me flejt. Apo do në shumë futbol, jo shumë, po te e për shumë. Qaq shumë, sa që t'vyn një pas 4 televizora e 4 sy. E unë që në shumë futbolin as me një sy? Kena diçka edhe për ty. Veç kime prejk pullën. Trak, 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 e trak, loj, loj sporte. Edhe asë sporte që nashtë ankrejt Kosovën veç ti e këshyrë. Vazhdojmë aventurën me shumë megabit për syuntit e internetit. Që herdojnë të shka me ba, herdojnë veç me pa. Mos me ndonin që me qika që kry, që thojnë ta Shqipëris, e ndë asë gjë nuk e një parë. Dishka tjetër a dëshironin? A banë me shtu edhe digital bin? Për ty a? Po mëre me njëherë? Art Motion. Tjetër nivel. Ja, s'pëshoma të fortë.